Tu more këtë njohuri të bazë, domethënë për vizatimin, pikturën, skulpturën. Më pas në vit 2 në Elbasan u fokusova vetëm skulpturë. Prej 3 vitesh Renato ka hapur studion e tij. Kjo është një mbështetje madhe për artistin sepse ka ku me punu, domethënë në studio i kalon të gjitha fazat, domethënë si të mirën, të keqen ose lodhjen, mërzitjen, edhe kjo është një mbështetje që i duhet vërtet një artisti. E gjithë hapësira krijuese është e rrethuar nga miqtë e tij më të mirë. Të vetë miqtë e mi, kolegët e mi, të gjithë të njohurit ose i mbaj model për të kuptuar karakterin e njeriu se si është. Spektrin frymëzues për të skulpturuar, Renato thotë se e ka të gjerë, po ai sa të krijimeve të tij. Uaj gjithë natyra të frymëzon. Do më thonë, duhet shikosh gjëra pikante ose çfarë të tërheqin në skulpturë. Kur ta shohësh të kuptohet se çfarë është skulptura. Përtej skulpturës, me syrin estetik prej artisti, Renato e ka përjetuar ndryshimin urban të Tiranës. Tirana është shumë e madhe dhe është bosh. E ka nevojën për disa vepra publike. Jo vetëm mu, por çdo artist që jemi, sikur në një vepër publike të bëjmë, dhe ishte shumë mirë. Tirana nuk mund ta ndryshoj, dhe as t'i jap formën dhe shijen që do. Prandaj, Renato mbetet i fokusuar në skulpturë. Mbi të gjitha në të e mban dhe thot se do ta mbaj raporti me të bukurën. Me të bukurën duket në skulpturë raporti, që kështu të bukurën duhet të bëj në skulpturë. Edhe për këtë përpiqem.